është në kodet luftës hibride që e bënda i kroat luftës Kurti sepse nuk ka mujt me fitu në bështetjen e tyre. Kurti është një opi veteran vetrajshëm të Kosovës, këtë dim gjithë. Mirë po, ai asnjëherë nuk është marrë me pastrimin e listave, ati i vynë disa veteran të rreshëm në mënyrë që mi luftu të gjithë. Sot kemi orën pozicionin që në vitin 2024, veteranve ju vjen turp me të regu që e në veteran, sepse i ka linqu. Absolutisht, njëjtën qasje ka pas me mësimdhënës që e në quë dhe kanë protestu. Me gjithë atë vendimi i kësaj ave thot që pagesat për veteranët janë rritë për 20%. Po, edhe po ashtu edhe për familjet që kanë të zhdukur ose viktime ose dëshmorë në luftë. Ta me buaris, kjo është një përmjënave që shqeveria ta është problem vota para zgjedhjeve, kjo si shdash mu pranu, për këta ki shdash me pas revolt qytetare. O shto fënduse... Shdash mu pranu rritja 20%. Jo, sepse 20% nuk është as në 2018 në që ake bleti me 100 euro, sot s'mun është me ble me 120. Pra, nëse ma herët, me 92 euro ke ble male, ke mush një shport, sot vynë 120 euro për 92 eurot ma hershme. Dhe me thonë, kjo është këtu nuk është mbulu as inflacioni për penzionistë dhe veteranë. Kjo kundo është barabartë me kur gjo, që shka thonë ma herët ministri Hekuran Murati kur ka qenë opozit, kjo është një formë që shë qeverit, blejnë vota dhe fitojnë elektoralisht kur e din që zgjedhjet janë afër. Më shumë se kjo, mund temi që u cilësua dhe si një pasqyrë nëse mund të mbulohet kështu e vendimi që e morja aj për lejimin e hyrjes mallrave serbe në Kosovë. Me spika kufitare. Ashtë më shumë fushat apo mbulimi ati vendimi? Shiqo Kurti gjithmonë kur e ka një humbje, e bën edhe një hap tjetër që me mbulu mediatikisht. Për mujën dyat, edhe një farloj mbulese për mallrat të cilat hyn, edhe në anën tjetër rritje knaci, sepse na krejt e dim sa shumë gëzohen penzionistat për 20 euro. Ai, babi jam, e thash edhe një emision pak ma herët, është për penzionista ndoshta me fat që ka tyra tjera shtesë nga familja, mirë po mpyti sa i bjan kjo 20%. Po du me tonë që se cili penzionist në Kosovë gëzohet për këtë punë. Ti ka i prejkë në sentiment, në shport familjare, jetu i AUEP, një lojnë dime, një farë dore, ose lemoshe, që ka du shquj, që ata i prejkë në emocione dhe i gëzën. Unë nuk përthomës me pranu, nga duhet me pranu. Ta që duhet këtë revolt qytetare. Revolt qytetare, sepse duhet kjo me ardhë si pasoj, ose si arsye, krejtësisht e natyrshme, kur ka inflacion, edhe si premtim që ti e ke dhonë, vazhdimësi që penzionistat nuk mundën me jetu me 100 euro. Ti duesh mu qua dhe me thonë, hej, kjo nuk pranohet mas pari. Edhe si opozit, ma shumë, sepse unë nuk përpres që tash penzionistat mu qua dhe me protestu